Drejtoria për Shëndetësi dhe Mirëqenie Sociale, përkatësisht Qendra Kryesore e Mjekësisë Familjare, është funksionale, ka një rjet mirë të QMF-ve dhe AMF-ve në tërë komunën. Ne kemi përgatitur edhe vendin për karantinë potenciale. Është njëri nga objektet e qendrës mjekësisë familjare këtu në qytet. Sikurse kemi një plan, po ashtu që nëse do të kemi nevojë të shfrytëzojmë për karantinë edhe dhomat të cilat janë në qendrën e mjekësisë familjare në Kushtet Madhe dhe qendrën e mjekësisë familjare në Ratkoc. Ne kemi vendosur në bashkëpunim edhe me kryqin e kuqe një tend ose një shator i cili do të shërbej eventualisht në qoftë se do të kemi raste të infektuara me virusin korona.